weeks. Prisja një shumë. Më gjatë dhe mundër sërmi. Hysa, vetë, ka mundësi për shytje. Kjo është edhe një. E pu për shytje e hysës. Ja, shikoni këtër sërmin sa shpet kam pritur hysa. Kraun tjetër. Ndërkohë që është i vetëm dhe kërkon në ndim nga qëndra. Tre vete ka rëthuar, a i sentomet me tabel, Hysa e ka shëruar. Gjash. Dhe aty, dhe diferenca me 2 pikë. Pylla. Besëlidhja shfaqur shumë mirë fizikisht në periudhën e parë. Hysa shënon. Hysa shkryshën, shojmë, ndërkohë ndreca, blok i pasër. Kundër sulm tani, Hysa, Hysa, vetë, Hysa, shënon, shënon me dëpërtimin. Si dhe qofte kanin dhe topin, Markuart, Hysa, edhe je për tre, Juan, poda i sakt, edhe i sakt. Kumë në themi, më tepër rrezikon Alimani, sepse ka tre falla. Jakub vjen gjuetja e Hysa, sakt. Sakë të spiri fantastik, tokës i e gjenë, edhe njërë, Hysa, Hysa vetë, qikoni që fërë dhe përtimi, Isak Hys. Hysa, Hysa që është shërkëtyve, me të djathën, dhe ja, me njërë s'jelë pikë uda, por në këtë pilim deshjesh, jërë zëgurisht mirë fizikisht dhe pa tjetër, me gjithë shfarë bënë pasime koshet tjerë, nga shdani shënonë, të shënuarë. Top për para për Hysën. Hysa dhe në ndërkohë, sakt, Gërzdani ka shënu. Pasin dhe Gjusera Kove ka kuptuar mbrojtësit dhe Besëlidhjes. Hysa ka leon bukur. Hysa vetë për përvonë. Pasin dhe Markuart për dy gjuën. Kosta sa për ardhur. Do duon atërisht minuta. Hysa, Hysa. Inteligentë.